Digji për klasifikimin me yje ka qenë dhe është ekzistues. Nuk u zbatuan aktet në ligjore. Pra mbeti procesi në mes, sepse kërkon një farë përgatitje, kërkon kush ta bëj. Domethënë gjithë ky proces mbeti, po mos harro se janë bërë gjatë tyre 10 vjetëve është dyfishuar e gjysmë kapacitetet akomoduese. 2023 zak 10 fishim nga 2000 deri në 2000, më fal, më thon viti 2000 që kanë bërë llogaritë deri për 23 vjet. Janë 10 fishuar njësi akomoduese. Po flas për këto dy fishe gjysmë për 10 vjet. Mos harro se këta nuk kanë ndjekur standardet dhe do të jenë të detyruar që të rikthehen disa punimeve vetëm nga mosbatimi i këtij detyrimi. Po mos harro sepse ky detyrim lidhet edhe me mbrojtjen e konsumatorit që folën pak më parë. Pra un kam paguar për një hotel me 4 yje dhe nuk ka rëndësi çmimi, 100 apo 1000 euro. Un dua standardet sepse i lexoj ato, domethënë çdo i huaj i lexon para se të niset dhe vet aty dhe nuk i gjej. Pse? Sepse ai ka vënë yjet vet.